Gjykata Elbasanit kalon në fuqi masën e sigurisë arrest me burg ndaj punonjësve të burgut të Peqinit Gëzim Beluli dhe Bilbil Ymerin. Ka qenë gjykatë si seancës gjyqësore Arben Vrionja që ka pranuar kërkesën e organit hetimor për arrest me burg ndaj punonjësve të burgut të Peqinit të përfshirë në planin arratisjes së katër të dënuarve, vëllezërve Admir dhe Gen Stafili, Fran Marashi dhe Gëzim Guri. Ndërkohë, procesi për vlerësimin e masës së sigurisë vijon me dyert të mbyllura, ndërsa do të dalin para gjykatës edhe gardiani Avni Bica, Fatmir Alia, Abedin Hitaj, përgjegjës të sektorit të sigurisë së burgut të Peqinit dhe Petrit Marnoj me detyrë përgjegjës i sektorit ligjor në këtë institucion, të cilët akuzohen nga togat e zeza për shpërdorim detyre. Masa e sigurisë do t'jepet edhe për 33 vjeçarin Jetmir Guzi, i cili dyshohet të jetë personi kryesor që ndihmonte nga jashtë dënuarit për të vënë në zbatim planin e tyre të arratisjes. Guzi u zbulua mbrëmjen e 1 nëntorit pas përgjimit të telefonatave të dënuarve Admir dhe Gen Stafili, Fran Marashi dhe Gëzim Guri, si dhe vëzhgimit të lëvizjeve të tyre muajin e fundit nga prokuroria Elbasanit. Seanca e sotme për dhënien e masës së sigurisë ndaj të pandehurve kryesohet nga gjyqtari Arben Vrioni dhe prokurori Kreshnik Ajazi.